doli nga shtypi dy numërsh i revistës për art, kulturë e shkencë Sharri, që mbrenda 100 faqeve të tyja përmban edhe shkrimet si dhonimet e femrave shqiptare nga forcat sërbe gjatë luftën së Kosovë, formimi popullit shqiptar, çështja shqiptare në projektet programe sërbe, shqiptarat në betejën e Kosovës, pastaj nga akademik Ali Hadri përballet historia jugoslave dhe polemika Ali Hadrit me Njazi Limanovskin, si u nda krajina e Sanxhakut në mes Serbisë dhe Malit të Zi me 29 mars të vitit 45, si u riokupua Kosova me kërkesë të kujt, kudo dhe kush janë gjurmët të gjenocidit sërb mbi shqiptarët me 1912, fiset dhe nënfiset shqiptarët krajinës së Peshterit, masakrat sërbe në Kosovë 98-99, në lëvizjen klandestine guerilet Kosovës të viseve 48-56, pastaj të dhëna dokumentare të viteve 41-44 për emigrimin e popullsisë shqiptare në Turqi nga treva u pojës, Shishtavecis që bashkëpunon me banorët e komunës së Sharrit, disja fjalë rreth futbollit në treve në u pojës gjatë viteve 70-99, më pastaj për udhkryqet shqiptare, prezantime dhe intervista si që janë njës të njohur pikresht nga kjo trev, poezi nga Dritru Agoli, Recep Trshnjaku, Lola Shehu, Shqipe Asani, Pashko Vasa, Aloni Langori, Milo Duqi, Dushko Vetmo, Francesco Altimari, Dimitër Shuterici, Shtjefër Ndëqovi, Non Ndabulka, Musa Berisha, pastaj Dritru Agoli dhe Hakim Urina, Faket Teregja, Bakiu Meri, pastaj pjesë dramatike nga Mirsad Kuteli, Selamie Osaj, Recep Trshnjaku, tregime zgjedhur nga Fatmir Gjata, Serio Spase, Dritro Agoli, Ismail Kadareja, Demdemaçej, Petro Marku, Jakov Zoza, Recep Çosja, Mitrush Kuteli, Nonda Bulka, Fatos Harapi, Ramis Kelmendi, Anton Pashku, legendat shumë të perupojen, prezentim të dokumentarit për Ymer Prizrenin, punime në piktur piktorve të vajdin e Recep Trshnjakut, punime shkencore nga akademikët si Alex Buda, akademik Recep Çosja, pastaj akademik Kristof Frasheri, akademik Kristaç Priti, akademik Ali Hadri, Akif Bajrami, Zekria Cana, Gjevat Hasani, Nasir Pajaziti, Bedri Halimi, Shaban Braha, Nuridin Ameti, Agron Halimi, Kasa Muhameti, Beqer Berisha, Ulora Cenaj, Muarem Qafleshi, Sadik Kryeziu, Ismet Lecaj, Gzimaj Geraj, Hazerdana, Artan Murtezi, Abbas Shengaj, Hasim Kryeziu, Neshat Mehmedi dhe shumë të tjerë.